Emri im është Anjes Gonxhe Bojaxhiu, por të gjithë më njohin si Teresa e Kalkutës. Kur nuk më ka pëlqyer të flas për veten dhe e pranoj se nuk i kam lexuar librat e shkruar për mua. Por këtë herë po bëj një përjashtim vetëm për ju, sepse fëmijët gjithmonë kanë zënë një vend të rëndësishëm në zemrën time. Gjatë gjithë jetësime ju përkushtova të varfërve. Në këmbim të kësaj, prej tyre mora shumë më tepër se sa dhash. Ka marrë gëzimin dhe lirinë e tyre. Ata më treguan se mund të kënaqeshe me atë që të ofron jeta, pa pasur nevojë ta zotërosh. Prej tyre ka mësuar ç'është bujaria dhe solidariteti. Më mësuan t'i përballoj vështirësitë me guxim dhe më dhuruan vazhdimisht buzëqeshje. Unë përpoqja të bëja çmos në luftën kundër padrejtësisë. Në botë ka pak njerëz që kanë shumë pasuri, por ka shumë njerëz që nuk kanë as çfarë të hanë. Në këtë luftë ndaj padrejtësisë gjithmonë më kanë shoqëruar motrat bamirëse dhe mira njerëz të tjerë që janë treguar të gatshëm të bashkëpunonin me mua. Ata më kanë inkurajuar gjithmonë dhe në kohë të vështira më kthenin përsëri besimin te njerëzit. Është folur shumë për fuqinë e një gruaje të vogël dhe të brisht si unë. Por unë do t'ju tregoj një sekret. Fuqia e shpirtit që kam unë më vinte nga Perëndia. Gjatë gjithë jetësime, gjithë qenia ime, besoi te Zoti. Te Zoti nuk më braktisi kurrë.